Marrëveshja dhe aneksi e orit janë legjërisht obligues, thot BE-ja. Në dokumenti hartuar nga Serbia, përmes të cilit ajo është shprehur se nuk e ka ndërmend të zbatojë pjesë të marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit të raporteve me Kosovën dhe aneksin e zbatimit të saj, ka shkaktuar shqetësim në çështje diplomatike të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Por BE-ja në reagim ndaj pyetjeve të medieve është shprehur se marrëveshja në tërësi mbetet legjërisht obliguese dhe palët ishin pajtuar për këtë çështje në ohër. Këtë ka thënë të premten zëdhënësi i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Peter Stano. Bashkimi Evropian përsërit se marrëveshja është ligjërisht obliguese, në tërsi për të dyja palët. Zbatimi saj do të jetë pjesë integrale rrugëtimit për katës Evropian, ka thënë Stano. Si pas ti, marrëveshja dhe anekse për zbatim janë bërë ligjërisht obliguese për mes komunikatës me shkrim të profesuese të lartë të BE-s Joseph Borrell të datës 18 mars 2023. Ky ka qenë qëndrimi i vazhdueshëm i BE-s, i cili ka qenë i komunikuar publikisht në disa raste, ka thënë dhe të tjera Stano. Burimet e BE-s kanë sqaruar se vlerësimet për natyrën obliguese të marrëveshjes janë në përputhje me nenën 11 të Konventës së Vjenës për ligjin rreth traktateve, i cili thotë se pajtimi një shteti që të obligohet me një marrëveshje mund të shprehet me nënshkrim, shkëmbim të instrumenteve që përbën marrëveshje, ratifikim, pranim, miratim apo me çfarëdo mjeti tjetër nëse ashtu pajtohen palët. Të njëjtat burime kanë thënë se palëve në orë u ishte sqaruar hollësisht kjo mënyrë edhe një sipëlqimit. Të dyja palët janë pajtuar dhe nuk kanë kundërshtuar në praninë e profesorëve të lartë Borrell dhe të dërguarit për dialog Miroslav Lajçak. Profesorët e BE-s kanë thënë se kishin propozuar disa rrugë tjera për të shprehur pëlqimin e palëve për marrëveshje, por ato të ishin refuzuar dhe vazhdojnë të refuzohen nga të dyja palët. Në qendrimin e Serbisë, përmes të cilës Beogradi ka shprehur rezerva për deklaratën e samitit të BE-s Ballkanit Perëndimor, që ka parë Radio Evropa Lirë, thuhet se ajo në përgjithësi me rezerva për shtatën e deklaratën e samitit të Ballkanit Perëndimor dhe BE-s, një deklaratë politike dhe dokument jo obligues ligjor. Mëtej, bëhet e qartë se kjo ka të bëjë me pjesën e obligime për zbatimin e marrëveshjes që kanë të bëjnë me Kosovën. Marrëveshja për rrugën drejt normalizimit të raporteve dhe aneksi i zbatimit, siç referohen në këtë deklaratë, konsiderohen të pranueshme vetëm në kontekstin në të cilin nuk përfshihet de facto apo de jure njohja e Kosovës utër, thuhet në raportin apo në pozicionin e Serbisë kështu deklaratës dhe Kosovës. Lajmin e plotë gjeni dhe lexoni në rti.tv.